pandemia çfarë bëri? Diskriminoi ose thelloi diskriminimin e nxënësve dhe studentëve të familjeve të varfër. Kjo është me të dhënat. Po flisin si socialistë. Jo. Unë po flas, dëgjoni, arsimi duhet të jetë gjithë përfshirës. Po diskutim është gjë. Dhe duhet t'i afroj barazi. Nuk është keq të flasësh si socialistë. Jo. Në qoftë se arsimi nuk i afron akses çdo nxënësi dhe studenti nuk e ka realizuar funksionin e tij bazë nga një mjet, nga një rrugë më efikase e zbutjes së pabarazisë për diskriminues. Dhe çfarë ndodhi? Pikërisht në situatën e pandemisë. Ky raport i Bankës Botërore thotë që u diskriminuan nxënësit e varfër dhe nga ajo diferencë që ishte me 1.5 vjet në formim. Se një prapambeti që kanë nxënësit e varfër ekonomikisht në raport me bashkëmoshatarët e tyre të familjeve me të ardhurat mbi mesatare, që thot raporti i PISA-s, u shtuan dhe 4 muaj tjerë dhe shkoi pabarazia në 2 vjetë. Çfarë pasojë do të sjellë kjo, profesor, në Shqipëri? Në qoftë se ne duhet të mësojmë të jetojmë me pandeminë dhe natyrisht është një risk i madh. Pa ka fush dhe sektor tjetër që nuk është në risk në kohën e pandemisë, edhe shkolla është e tillë. Por ama, veçoria është kjo, që shkolla është masive. Çfarë do të sjellë? Atëherë çfarë na duhet? Na duhet që sistemi shëndetësor të jetë gjithmonë në alert. Gjithë kjo situatë që ju thatë, çfarë pritet të sjellë në arsim? Çfarë pasojë është? Në qoftë se ne nuk do shpejtojmë të investojmë në digitalizim dhe të ky investim të shkoj deri në mbështetje në nxënësve studentë. Çfarë do të sjellë kjo? Deri në mund të sjellë një diskriminim të mëtejshëm ose një thellim të diskriminimit dhe tek nxënësit dhe studentët e familjeve të varfër. Dhe kjo do të ketë efekte afatgjata.